Sektor tjetër shumë problematik dhe korruptiv është sektori i shëndetësisë, i cili është i tillë për shkak se të gjithë në këtë vend, në drejtimin e vendit, bëjnë të verbrin. Unë e kam thënë shpesh dhe do vazhdoj dhe nuk do lodhem. Mos i anatemoni mjekët, mos i luftoni mjekët, se i shtyjmë drejt ikjes dhe po ikin dita ditës. Po hajde të gjejmë formulën se si të adresojmë problemet që ata kanë. Unë nuk dua këtu të mbroj njerëz që janë babëzitur në korrupsion, ë, se ka dhe të tillë. Po dua ta vë theksin, ore, ka ndonjë problem këtu që këta na ikin dita ditës infermierët, na ikin mjekët jashtë. Ka ndonjë problem këtu? Cili është problemi? Mor zotri, e dini ju që i kushton sot 20, mund të jetë rrit, mund të jetë vajt 25, po diku te 20-25 euro një operim zëmre, aq merr një mjek në Shqipëri sot. Po, kjo është e padrejtë. Po. Po të studiosh tërë jetën, të të dalin trutë vendit. Dhe të duhet të studiosh konferenca për kohës, për kohës. Është një proces që vazhdon. Sa herë hyn në sallë, të jesh në luftë me vdekjen aty, me milimetra, te bisturia, dhe ti në fund i shpëton jetën një njeriu, se i operon zëmrën, dhe shoqëria të të jap pas ty 20 apo 25 euro si pagesë, po kjo është tallje. Ky është ofendim. Dhe ne të pretendojmë që këta njerëz të mos kenë probleme ekonomike? Po jo, mor zotri, gjej formulën, mor zotri. Do gjetur formula, mor ti. Merre rrogën e një kirurgu në të zëmrës në Shqipëri, përpjestoje për numrin e operimeve që bën, të del 20 deri 25 euro për operim. Ky nuk është argument që justifikon korrupsionin, po është argument. Mos gabojmë janë diku te 200 operacione në vit. Mos gabojmë 200 200 e ca operacione në vit që bën një mjek. Kjo është një shifër jashtëzakonisht shumë e lartë. Rekord more, mjekët tanë kanë rekorde në këtë. Jashtëzakonisht shumë e lartë. Ore zotri janë rekorde, më kupton? Dhe ti po të marrësh përpjestosh rrogën me operime, ty të del vlera qesharake. Thua, ore, po ky është kirurg, more, i zëmrës. Po ky operon zëmrën, more, si mund të tallesh kështu?